Apo veç pak? Miroma të gjithëve. Në emër klubit Malipor ka Ferizaj dhe anëtorëve të saj. Përshëndesim gjithë mysafirët dhe anëtorët prezent të klubit. Pëllumbi i Borë Viti, qërtat e fundit kanë organizuar së bashku me klubin ton ahengun përfundimtar të vitit 2006 për klumbat rrotullues. Unë i falenderoj gjithë pjesëmarrësit dhe do t'ju paraqes një analizë të shkurt sukseseve të klubit ton për të arritur dhe rezultatet gjatë vitit që e lam pas, ndërsa me siguri se dikush do t'ju paraqet edhe suksesin e klubit që është prezent Pëllumbi i Borë të Vitijës. Klubi i Ferizajt Malipor ka gjatë vitit 2006 ka pas rezultate të mira, ka arritur që në librin e Kosovës të regjistrojë 19 klumba rrotullues dhe atë sportisti i vitit Salini Shori 6 kanë qenë Tina. Mandej Ilazi ka pas 4, Hyzeri 4, Gjelali 2, Muhameti 1, Rahimi 1 dhe Regja 1. Dua t'ju them që sa i përket suksesit më dalluar, sa i përket klumbave rrotullues, ka treguar garusi Salini Shori, i cili me lojën që ka bërë ka treguar edhe një herë që gjatë viti është një sportist i cili vlen të respektohet duke treguar një përkushtim dhe një lojë të dalluar ku rezultati i angazhimit ka kurrë rezultatin që edhe e kishte dëshiruar duke qenë kampion absolut me 3 vendet e para. Me 89 metra ka marrë vendin e parë, me 80 metra ka marrë vendin e dytë, gjithashtu edhe vendi i tretë i takon me 76 metra. Ai për rezultatin e tij, po, me siguri po, për vitin 2007. Faleminderit. Se është viti para pra ka qenë një